Sharabidze dhe Nuhanovic për topin e parë. E fiton Nuhanovic, Tilosson e shpëton. Veseli. Kërkon depërtimin Veseli, lëviz për mrekulli me këmbë, Alban Veseli përsëri. 5 pikë të tij, Pet Pajic përsëri të pasaktë lojtarët e Fenit, asnjë trepikësh i tyre. Kundërsulmi i Pejës dhe Lamarcus Reed. E Mekaj, edhe 5 sekonda, Mirza Ahmedbashic. Mirza topi jashtë, gjuajtje për 3 pikë nga Nuhanovic. Apo ka qenë Veseli. Për mrekulli fantastik Alban Veseli. Mekaj. Leonard Mekaj arrin të depërtojë, topin e nxjerr jashtë Reed, nuk ka gjuajtje nga Veseli, gjuan nga gjysma distanca Alban Veseli. Nikolovski dhe Çeshkovic. E ky është pasim i mirë dhe përfundim i mirë i aksionit nga Nikolovski teksa Çeshkovic. Ta shumë, shumë i lëvizshëm. Kroati realizon edhe një herë 9 pikë të Sharabidze. Edhe një herë Çeshkovic përsëri gjuan ai dhe përsëri ai është që e përfundon aksionin. Janë edhe Arti Hajdari dhe Mekaj. Edhe një herë Hajdari lirë për 3 pikë, tenton dhe realizon Arti Hajdari. Kovic. Petkovski, Pavic gjuan dhe realizon në sekondën e fundit. Përsi deri në 12 pikë dhe shumicën e kohës ishte në avantazh skuadra vendase. Neshko çfarë bllokade! Terr para syve Neshko. Veseli. Tani Ahmedbashic. Lëvizje e mrekullueshme nga Ahmedbashic edhe një herë në të njëjtën mënyrë. Alman rrëshqet. Në shpejtësi përpara Nikolovski, Magdevski, Çeshkovic për 3 pikë, treshja e parë për Fenin. Realizon Nikolovski që e përmirësoi, por nuk ishte i kënaqur me atë që bëri. Bashkëlojtari i tij shohim tash Lamarcus Reed. Është trajneri Mysafir, Pavic largohet, largohet edhe Magdevski. Shikoni! Super! Kërcime Feni Industrisë 29. Magdevski shënon këtë radhë Magdevski. Tani Çeshkovic i saktë edhe ky. 70. Ahmedbashic. 5 sekonda, shkon vetë me gjuajtje për 3 pikë, Mirza Ahmedbashic. Reed. Dalman Mirza Ahmedbashic për 3 pikë. Dhe mendoj duhet gjuajë Ahmedbashic. Gjuan nga 9 metra. 9 metra largësi Ahmedbashic. Për basketbollisti më efikas për Pejën. Duket do ta përfundojë me 21 pikë. Ahmedbashic. Përfundon takimi me këtë shënim.